Do më kjo është minierë e plumbit dhe zingut. Prodhim final i kësaj miniere me flotacion është koncentrati i plumbit dhe i zingut. Koncentrati i plumbit në të kaluarën është përpunuar në metalurgjinë e plumbit e cila zinët në Zveçan, ndërsa koncentrati i zingut është përpunuar në elektrolizën e zingut e cila zinët në jug të shtetit të Mitrovicës. Ja, pra kja është një pjesë e galenitit e cila e përmban në 85% zehës. Pa po shifët si sa është pasuria e këtë minerali. Për 10 vite nuk është investuar asgjë në këtë minierë. Jënë shfrytzu vetëm trupat zehërorë ku kanë qenë të pasur dhe ku ka qenë më afër mundësisë për të eksploatu. Dhe kështu një gjendje shumë shumë të rëndë. Ujë kam rritë deri në horizontin e 10. Punë kyçe e cila pritet bëhet në periudhën e ardhshme është montimi i 3 pumpave të reja dhe vijës së gypave, të cilët vijnë për shtirin e ujit nga miniera. Kushtet janë shumë vështira. Kushtet vështira s'ka, veç çka kena idis për këta udhëheca që kanë idis këtë farkullë për këto, janë ardhjes dhe këtë në fund gjardot e 7 metra i kofë e zinë, jena hitë e pushtë, njëre këna në kërisot me dovar hekra, shankira këna në kërisot për shkat të rëziku të pushtë. E kur, në kërëqë? Jena shku për qësoj kur për qëtu, me maqinë, me ajrë, a ka minatur kënë që punën, qëtë rëzikë, në qëtë punë, qëtë gazetë, për 150 euro, unë e përpunoj për tarmën e kësës me ndërtu qëtë venë, me fillu puna, më rritë pogat, më rritë punësu punë, gjinja. Ovo je zgrada stare rafinerije. U njoj je nekada proizvođeno do 90.000 tona olova. Gjindemi në Trepç, në pjesën e parkut industrial në Mitrovic, ku objekt kyç është metalurgjia zingut, një kapacitet mjaft serioz, i cili është vlerësuar për para dhe tani ne vlerësojmë si një prej kapaciteteve kyçe për zhvillimin e Trepçës. Kështu që në këtë vend, i cili ka pas mbi 4.000 punëtorë për para, po me dhe në kushtet kur ka qenë prodhim të plot, tani janë 200 vetë të punësum gjithsejt. Ne tash mendojmë të veprojmë dhe duhet të veprojmë në rrethanat e reja, kështu që maksimalisht 650 punëtorë kanë me punu në kushtet kur punon me kapacitet të plot. Ne gjithë një marim parasysh në rend të parë Mitrovicën, dhe mos punimi i Trepçës, ajo për e tërgën që ka pëndohë. Qyteti më zhvillum në Kosovë, cili ka qenë jo vetëm nga aspekti i industris, por edhe nga shumë aspekte tjera, sot është t'i vdekë. Këdali, Trepçë e možda jedan od retkih primjera, gde nešto ipak funkcioniše na tom planu, na tom joint planu. I jej Albanci i Srbi i dan danas gledaju u Trepču kao mogućnost egzistencije, kao šansu za prosperitet, kao jedinu perspektivu. Që nëse paraqitë ndo një problem i funksionimit, pa marë parasysh arsyrat të cilat jo në këtë pjesë, që të kalojmë edhe në pjesën veriore të Mitrovicës. Dhe me thonë, ne jemi të gatshëm e pranu dhe një risk real politik, sepse ajo është i nevojshëm në rrethanat kur ndarja e këtill neve në paraqet një problem për funksionim si tërsi. Thank you.